Ftesa e veçantë e Selin dhe Gimbos për Rogertin shkrin së qeshuri banorët. Edhe vetë Xhaxhi Gerti u shkri së qeshuri me ftesën në fakt. Ftesa e dasmës. I panderuar jo zotri Xhaxhi Gerti, duke uruar që udhëtimi yt mbrëmë Tiranë-Londër të ketë shkuar mirë, të njoftojmë me keqardhje që ne po martohemi në shtëpinë që ti vendose të lije mbrëmë. Në këto kushte, jeni i lutur të ndizni televizorin në dy kanalet Big Brother Vip Albania 1 dhe Big Brother Vip Albania 2 dhe të ndiqni kurorëzimin e dashurisë sonë. Urojmë dashuria jonë të të frymëzojë dhe të të bëjë të ndihesh më pak keq për veten tënde që nuk u bëre njeri i mirë kurrë. Gjithsesi, të përshëndesim nga shtëpia jonë më e famshme që po ëndërroje të dilje i fundit. Me shumë urrejtje shporru. Gimbo dhe Selin. Teksa Rogerti lexonte ftesën, të pranishëm ishin Miri, Juela dhe Tani që gjithashtu u shkrinë së qeshuri. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.